Dhe ju në vend që me kundërshtu programin qeveritar të Ramush Haradinajt, po ja do të vjen Ramushi nesër, hiç mos ta nin, se ti e ke bërë kulaçin me këta, 4 vjet ju keni vllaçit bashkë. Ti bile s'ki hiç drejt morale me fol. Të lutem, drejtohu në temë, të lutem. Hiç, hiç, të lutem, ti dil në foltore këtu deri në sabah kena me debatu bashkë. Ju jeni shkaktarët kryesor PDK-ja dhe LDK-ja që keni shkatërruar këtë vend. Prandaj, ma avash, këta kanë pak drejt me kritiku qeverinë se s'janë kon n'pushtet. Ju hiç mos folni, hiç sallamadi ju e keni bo këtë vend. Deputet, po, nderum, drejtohu në temë, të lutem. Me thonë, unë dola diçka, edhe po e përfundoj shkurt. Ata që mendojnë se ne, ne, disa deputet, e kena kthy kryt nga Beogradi. Në qoftë se unë e kum kthy kryt nga Beogradi, ju e keni kthy bëthën nga Beogradi.